Në Kosovë, misioni bashkimit evropian për sundimin e ligjit bëri të ditur se është ngritur akt akuzë kundër deputetit Fatmir Limaj dhe 6 të tjerëve në ndyshimet për përfshirje në krim të organizuar dhe korrupsion. Akuzat u ngritën më shumë se 2 vjet pasi Ulek Sibastisi kontrolloi Ministrinë e Transportit dhe Telekomunikacionit që drejtohej nga zoti Limaj. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Një prokuror i misionit të bashkimit evropian për sundimin e ligjit ka ngritur akt akuzë kundër deputetit Fatmir Limaj dhe 6 të tjerëve në ndyshimet për krim të organizuar dhe korrupsion. Në një njoftim të Ulesit Tuc, akuza ka të bëjë me periudhën kur zoti Limaj, nën kryetari i Partisë Demokratike, ishte ministri i transportit dhe telekomunikacionit në qeverinë e Kosovës. Veprimet që u vijnë në barë të akuzuarve kanë ndodhur gjatë periudhave kohore midis viteve 2008 dhe 2012. Fatmir Limaj, Florim Limaj, Demir Limaj, Endrit Shala, Nexhat Krasniqi, Florim Zuka dhe Gani Zogaj akuzohen mes tjerash për, siç thuhet, manipulimin e procedurave të tenderve, dhënien dhe marrjen e rishfetit dhe pengimin e mbledhjes së provave dëshmive në lidhje me 3 tender në Ministrinë e Transportit dhe Telekomunikacionit, ndërsa dëmi ndaj buxhetit të kësaj ministrie llogaritet të jetrës 2 milion euro. Fatmir Limaj akuzohet gjithashtu për mos deklarimin e parave në kohën që konkuronte për zgjedhjet komunale të Prishtinës në vitin 2007, si dhe për veprat e tjera penale, thuhet në njoftim. Ngritja e akuzës pasoi një periudhë të gjatë hetimesh që fillua në prill të vitit 2010 kundër zotit Limaj në ndyshimet për korrupsion në Ministrinë e Transporteve dhe Telekomunikacionit. Kjo ministri ishte përgjegjëse për ndërtimin e rrugëve përfshirë dhe autostradën që lidh Kosovën me Shqipërinë. Ndërkaq në maj të këtij viti ai u shpalli pafajshëm në lidhje me një akt akuzë për krime kundër popullatës civile gjatë luftës së vitit 1999. Zoti Limaj në shtator të vitit kaluar ju hoq imuniteti si deputet për shkak të procesit gjyqësor i cili përfundoi me pafajësinë e tij dhe 9 ish bashkëluftëtarëve të tij që akuzoheshin për krime gjatë vitit 99. Gjykata kushtetuese e Kosovës sqaroi atë botë se deputetet e Parlamentit të Kosovës nuk kanë imunitet për veprimet jashtë veprimit të tyre. Me 30 nëntor të vitit 2005, gjykata ndërkombëtare për krime lufte në Hagë shpalli të pafajshëm Fatmir Limaj, një njohur me emrin e luftës si komandant Çeliku, i cili në shkurt të vitit 2003 është akuzuar për përfshirje në krime kundër civilëve shqiptar dhe serb gjatë luftës së vitit 1998. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.